Njeri shqiptar me origjinë nga Lushnja, Marcelino Bici, 23 vjeç, është nderuar me medaljen e artë të Asamblesë Kombëtare të Francës pas një akti të jashtëzakonshëm heroizmi. A jeton në qytetin Sens dhe shpëtoi 2 persona që po sulmoheshin me thik nga një agresor në mes të qytetit. Ngjarja ndodhi të martën e kaluar ku një individ sulmoi me thik 3 persona në qendër të Sens, ndërsa shumë të tjerë qëndronin të stepur ishte pikërisht Marcelino, që ndërhyri me guxim dhe arriti të neutralizonte agresorin deri në mbërritjen e forcave të rendit, duke shmangur kështu një tragjedi edhe më të rëndë. Deputeti i Asamblesë Kombëtare e nderoi personalisht të riun shqiptar me medaljen zyrtare të këtij institucioni, duke theksuar: Marcelini është shqiptar, ai ka ardhur në Francë në moshën 15 vjeçare, punon, paguan taksa dhe respekton ligjet dhe vlerat tona. Këtë javë ai ndihmoi për të neutralizuar një person të rrezikshëm dhe për të shmangur një tragjedi. Ai është shembulli që presim nga të huaj që zgjedhin të jetojnë në Francë. Ndërkohë vetë Marcelino ka dërguar një mesazh për redaksinë e Joqë Albania, ku shprehet: Përshëndetje, jam një djalë nga Lushnja që jetoj në Francë. Kam shpëtuar 2 persona nga një sulm me thik dhe mora medalje nga një deputet francez sepse isha i personi që i dola përpara agresorit për të shpëtuar ata. Veprimi i tij ka bërë krenar jo vetëm shqiptarët e emigracion, për të gjithë ata që besojnë ende në guxim, humanizëm dhe vlera të vërteta njerëzore.